ish presidenti amerikan Donald Trump nuk është i vetmi që nuk i ka dorëzuar në arkivën kombëtare të gjitha dokumentet sekrete të presidencës së tij. Duket se të njëjtin problem ka edhe presidenti aktual Joe Biden. Mediat amerikane shkruajnë se hetuesit e Departamentit Amerikan të Drejtësisë kanë gjetur disa dokumente që përbëjnë sekret shtetëror në zyrën që Biden ka pasur Institutin e Studimeve Penn Biden Center në Washington. Avokatët e Biden i thanë se dokumentet u gjendën gjatë një kontrolli të befasishëm të hetuesve në atë zyrë në muajin nëntor, pak ditë para mbajtjes së zgjedhjeve të Kongresit. Dokumentet janë të periudhës kur Joe Biden ka mbajtur postin e zëvendës presidenti të Shteteve të Bashkuara nën administratën e Barack Obamas. Është e paqartë se për çfarë dokumentesh bëhet fjalë, ndërsa Biden punonte në këtë zyrë që është rreth 1 kilometër larg shtëpisë së bardhë, pasi la postin e nën presidentit në vitet 2017 deri në 2020. Para rendësi i tij në këtë post, Donald Trump po i nënshtrohet hetimeve pas dyshimeve se nuk ka dorëzuar dokumente sekrete të presidencës së tij, duke shkelur ligjin.